Fillojmë tani bisedaton e të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zot Bashkim. Urdhroni, ju lutem, flisni. Po, unë përfitoj nga rasti, zot Bashkim, që juve sot më thonë disa realitete për ne të përgjegjësh politik. Po, kishte disa informacione të rëndësishme. Na kujton, o zot Bashkim, tashi neve ndihemi të persekutuar njësoj si në kohën e sistemit komunist. Pse? Na kujton të si edhe radhë, me radhë, thotë të marri parat me radhë. Ot në japin, ot mos në japin, o zotri. Po, ka një vendim që do të marrin çdo vit nga 5500 persona. Kur ka më shumë se sa kaq shumë që presin, besoj se radha është, do krijohet një radha, po jo? Po, është pak se habishme, zëtë bëshkim, njëre të zgjimtarë të shi, jeni 5-5 zgjimtarë. Po? 5-5 zgjimtarë të unë jam i vogë një 75 vjeqë. Dy kam ndëruar jetë, motrë dhe vlaj kam ndëruar jetë. Të shi dhe neve jeni aty afrit pragut varu. A të tonë, plus një lishë thot që transgjimtarët e dyrë nuk i marit, brezit dyrë. Vetën brezit parë, thot qeveria. Që do thot se njëti im dhe dy një pëtë e mi, djallin vajzës, djallin motës dhe vajzës e vlajt, ose djallin vlajt nuk i marit vjekët. Dhe më humbasin, humbasin e dy të tjetët të lekëve të humbasin. Për kështë do të këpse kështë është ligji. Që ligji është parate, burën ka për burën, babarin ka qenë burën, që është 1900, që është në gjashtër. Për unë isha 11 muaj. Edhe sot e kësa dite ne do të presim, do të presim, do të presim. Imagino se shberë. Po Shqipëria nuk mund zberë në komunitës të bashkim. Të falderoj. Faleminderit edhe ju që sillni këtu shqetësimin tuaj konkret. Kemi mbritur kështu në pjesën më të rëndësishme të emisionit tonë hapësirën dedikuar të rëndësishë zërit të qytetarve. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Është shqetësuese problemi i trojeve shqiptare, më bukur. Po. Në qofë se Preshevë është tokë shqiptare, i bashkohot, jo Kosovës për Shqipërisë, edhe Kosova gjitha. Qka është e Shqipërisë, t'ingjete Shqipërisë, e para dhe e fundi. Dhe kam një pretendim tjetër, unë një shqetësim. Po? E përmendi fjallën Shqipërie madhe, Shqipërie madhe. Ore, kush e shpiku këtë fjallën Shqipërie madhe, mërburi dhe otë? Edhe në bashkohot, komplet, kombi shqiptarë, kom 10-12 milion banorë, total. Edhe shkon të Shqipëria naturale, kjo është termi me i mirë për të. Shqipëria etnike vla, Shqipëria naturale, që është këtë termi Shqipëria madhe, kush është piku këtë, kush është këtë kriminet? Kam përshtyve që kanë shpikur armiqët e Shqipërisë. Po fikën kombi shqiptarë ma shpine. U bashkohë Gjermania, nuk i fa kush Gjermanie madhe. Asë kisë nuk i fa në Shqipëtine madhe, apo Hindije madhe, apo këdjunë. Shqipërisë janë gjitën këtë termë, po më duke që ja kanë gjithë vetë Shqiptarë të bashkim. Në Shqiptarët me këto mendësi që kanë, kur nuk do të ngërenë këj, do të merën gjithmonë në përkëmë si leskat. Se nuk kanë mendua asë njerë për të trojët e për këtë popullë. Se qëfar duhet të ndryshojë në sjelljet e Shqiptarëve? Shqiptarë duhet të jenë nacionalistë. Ata që thonë nacionalizma është e gabume, është këtë gabim. Duhet të jenë avdetarë? Avdetarë, zëtë një avdetarë. Serbia u pagun pensione sërbe në Kosovë. Greqia u pagun pensione dhe minoritarëve vetë në Shqipëri. Qeveritarë shqiptarë kanë lëmë pa pensione në mizerje qytetarët e vetë, shqiptari, shqiptari. Ka që është të zotri? Po, faleminderit që solë këtu, mendime tuaj, ashtu si shikeni, jemi pikërisht në dritaren e hapur për të gjithë qytetarët. Urdhroni, mirëmëngjes. 24? Jemi drejt për drejt me publiku, më flisni. Po, e për dohet bizetë. Flisni pra, mos dëgjoni vetë në televizor se do ngatërojni. Një. Mirëmëngjes, Bashkim. Mirëmëngjes dhe njerë. Unë dohet nga një shqetësim që kisha në lidhje me këto provimet e maturës. Po? Perfektit caktoj disa një shush sarak për qënë si përvajtësus të ti. Dhe ka kaluar periuda nga 20 qeshori e tani dhe s'kam bërë asë një pages. I morën për gjithë ditë si përvajtësus perfektit gjë shkoj emri që të ti paguan të ministrije arsimi dhe qërë ta njështë bërë asë një pagesë. Pra pagesët... Dhe dojë ta bëja
publike këtë problem. Po dhe mirë bëni që e bëni publike me dëshirën e mirë që të marrin paratë që u takojnë njerëzit. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Po. Ja ta uli qik zërin e televizorit. Po, do bëni mirë, se ndryshe nuk e të gjemi mirë pastaj, po. Po, si bashkim do nga një problem përsa i përket këtyre qendrave të Bigjozit. Ky shtet tash nuk e i dorë nga Bigjozi, kuptohet. Janë rritur, është rritur numri këtyre qendrave të Bigjozit, sa një gjë nuk kuptojmë. Ore, ku do i qojmë këta fëmijë? Ku do i qojmë këta nxënës? Ku do i qojmë? Si s'kemi dëgjuar të ndërtohet një qendër kulturore për fëmijë? Ore, ka një rregull. Ore, ky shtet dakord, nuk e i dorë nga Bigjozi. Ore, po ndërtoni më këta qendra kulturore për fëmijë, mos bëjmë çik konkurrencë, po ti konkurrojmë çik këto qendra, mos këto qendra Bigjozi, mos buri dheu. A e kuptoni që fëmijët janë për faqe të zezë, more? Ore, ça diskutojmë neve politika të mëdha, more? Ne nuk po shikojmë, nuk po shikojmë ça po na ndodh këtu, more, me fëmijët, more. A e kuptoni se ne se çfarë mund të ndodhë? Qartë, edhe unë ju falenderoj që si një këshqesim serios. Shumë të merru se po të rishta me ndosh. Po, edhe unë ju falenderoj që si një këtu një këshqesim te për serios, qytetarë. Urdhroni, mirë mëngjes. Alo. Urdhroni, ju lutem. Alo. Mirë mëngjes, flisni. Mirë mëngjes, do shkip. Urdhroni. Alo. Ullë një zërin e televizori që vetëm dhe përsërisim alo pastaj. Më dëgjoni apo jo? Detyrohem të ndërpres këtë bisedë për arsye teknike, vazhdojmë bisedat me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Po, flisni. Zoti Bashkim. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe një herë. Alo. Ju dëgjoj, pra flisni. Po, dëgjoj çfarë problemi kisha. Jam shumë dakord me atë parafolsin për lojrat e fëmijëve. Po. Po më ndëgjoni? Po ju dëgjoj pra. Po. Sepse ngrihen pallate, ka shesh pushime midis pallateve dhe të gjitha bëhen lokale dhe fëmijët nuk kanë kulozin. Gjithë verën rrinë të mbyllur brenda në shtëpi, patjetër dorin me ato lojnat elektronike. Më dëgjova? Ju dëgjuam pra dhe faleminderit që... Dhe një qka tjetër shumë të rëndësishme. Po, flisni. Nuk e kuptoj, këta gazetarët e të gjithë bëjnë gjuhë shqipe, si që kemi bërë ne që moti, se unë jam pensioniste. Bëjnë dhe kanë dhe detyrimin që ta ruajnë dhe ta kultivojnë gjuhë shqipe. Po, atere, juve më falni Zoti Bashkim, e kini mbiemrin Hoxha, ja po Hoxha? Hoxha, pa jë. Po, të gjithë mbiemrat në Shqipëri janë kësyr me... Islamaj, Dervishaj, e të tjerë, e të tjerë. Jo, po, kështu kanë qënë, në pojarë. Emri është Dervishin. Jo, po, kanë përshtypjen që të janë të rashëguar... Si ti e ka pasur, jo me aji. Me aji, ndoshtë ashtë, kur vemi në te filanët. E kupton tek? Nuk e di ku janë këta gjuhëtarët e shquar që në kohën toni lini me shumit studentët kur nga troni një jë. Qartë, ju dëgjova dhe jo vetëm unë, por dhe publiko. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhroni, ju lutem. Jam ish minator. Po, urdhroni. Si ka mundësi për ne minatorët, po? Që në kohën e munizmit ka qenë 10 vjetë e gjysë në tokë, nga këto 23 vjetë punë me pas vjetëse, dili 50 vjetë pension. Qarë patëm me ne minatorë, jo vërmu personalisë që qytetarë, po kretë minatorët e Shqipërisë, i futën, i përzukutun, për arsye se minatori puna më e fështirë si bënd minatori dhe të gjitha të minerale që ka dhonë Shqipëris dhe këtë vjetë për fundini, mirë që kohën e munizmit, e ndërhoxha i boni bunkjerë. Po këto këtë që gjithë këtë pasuri dhe dene ngenë vitet e punës të nëntohën se kanë bërë tani 12 vjetë gjysë. Unë si fërforë, tu jëmë dhekë për 6 mujë dhe nuk marë pensionë. Minatori, për arsye jam për 6 muaj, mund në punë, kush nuk më merr se unë jam 61 vjeç sot. Kush më merr mua në punë më te privati për 61 vjeç me bonë 6 muaj punë që të marrën pensionin e minatorit. Prandaj unë lash punën që bëna 11 vjet në tokë dhe nga këto kishje 30 disa vjet punë gjithsej dhe të përfitoje pensionin e minatorit. Unë digjem tani për 6 muaj nuk marr pension. Prandaj e bëna publike
këtë se ta ndëgjojnë të gjithë, që ne minatorët të bëhet një amnisti për ne minatorët, që të ulët vitet e punës në tokës, të përfitojmë që një jetë kemi. Unë jam me ilaçe sot dhe jam shumë i smund, kur vjen përfundimi nuk marr pension. Marr një pension, nuk po them se s'marr, marr një pension invaliditeti. Pse të marr pension invaliditeti unë kur përfitoj pensionin e minatorit që kam punuar në nën tokë dhe kur vjen përfundimi nuk e përfitoj. Për arsye se këto kanë limit e kanë bërë 12 vjet gjys dhe nga këto do të kesh 30 sa vjet punë gjithsej, dhe të marrsh pensionin e minatorit. Çfarë patëm me ne minatorët? Pse kohën e komunizmit unë që kam punuar në kohën e komunizmit unë kam pas marr fare më shumë se drejtori i njerëz, sikur sot unë kam punuar 8 vjet në privat ma ka thirr gjakun. Prandaj ka ardhur koha e bidejeve a gallarit, zoti gazetar. Prandaj kapitalizmi që ka shumë i vështirë. Prandaj jeta ne qytetarët na e xhin jetën, sidomos ne minatorit. Si folit për status minatori ka qenë kohën e komunizmit, ky ka qenë status minatori. Pavarësisht se ndëlirisë paga, status minatori ka thënë edhe herë, 23 vjet punë gjithsej, gaktor 90 vjet e gjysmë në tokë. Kjo është statusi minatorit, dhe 50 vjet vitë pension. Por vjet përfundimi këta nuk bëjnë status minatori. Për arsye se këto duhen shumë buxhet shteti me po statusin e minatorit. Faleminderit që ndiqove dhe respekte. Faleminderit edhe ju që sillni këtu shqetësimin tuaj të rëndësishëm. Urdhroni, mirëmëngjes. A vetë rrugëza shudja. Urdhroni. Urdhroni, ju lutem flisni. Do flisni apo jo? Presim dikë tjetër atëre. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshkim. Urdhroni. Kam marrë dhe një herë telefon për të gritur këtë problemin e autobusit Lunazës në Tiranë. Po? Më konkretisht cili është problemi që të kujtojmë? Kë linja e Lunazës ka një kontrat me kompaninë Ferlut. Po? Mirë po, në qofë se në kontratë është 2 minuta në stacion, si të mos tani në pikun e verës, 2-3 vjetë, 20 minuta në stacion. Qartë. Ka një... Pra nuk... Ide se është një stacion, diku këtu të rruga Bardhyl, që zbresin shofetërin 10 minuta, pinë kafe, cigare, njerëzit të sëmurë, grashtë të zana, rrinë në gjepën e vapës brënë në autobusë dhe duhen të din fare. Po, unë ju falenderoj që silni këto informacionet, të cilat e përcjellim bashkisë e Tiranës, e cila nënshkruan kontratat së bashku me kompaninë private për shërbimin urban. Qytetarët ankohen pikërisht për problemet, për një shërbim jo dhe ajtë të denjë si pas tyre. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Urdhroni, lutem. Marë pa kë kryeministër. I kam bosh bashkit plët me fshatarman njërës të parë si mund. Kemi kohë se nuk u vesh qytë 3 miktore. Asë në parlament, asë në për bashkit. Ko do si ka fitu bashkit fshatar. Nëse, bashkit... A ka shëqëri civile qytetare shqiptare në Shqipërionë? Një minutë, bashkit mbulojnë edhe fshatrat, edhe nga fshatrat do e mërojnë, apo jo? Por puna është të karsimimi. Po nuk është të fshatja a bashkit. Ju, me sa kuptojnë, keni shqetsimin që... Ka pas tokat për në bjeva ashashin e të për male, dore. Kam përshtypjen që shqetsimi ju ajo është për nivelin kulturor të administratës. Po, kjo është shqetsimi madhë. Po? Kam përshë janë mbushin institucionit për me fshatarme. Me lopë, me derë, me kamarë, me qenë. E tani, kalove... E shqetar për vdesin për bëk. Tani, egzagjerove në qikë, egzagjerove në qikë më duket. Po, kja shqetur. Nga niseni që keni arritur në këtë konkluzion? Konkretisht, nga niseni? Urdhra. Nga niseni që keni arritur në këtë konkluzion? Keni... Pa të filloj vetin më në parlament, dhe ba. Po? Në parlament dhe dalin, të qëshqit në të njësë. Hajë ditë në mjarë bashkim. Miro pashim bashkë, por kemi shumë minuta për të shfrytzuar për të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Zoti bashkim. Po? Të uroj një ditë të marë edhe punë të marë. Faleminderit, urdhroni. Së dyti, politika e trezuar në këtë dhënë,
sepse janë të rrezuar nga menjet, edhe ka të rrezuar të gjithë punonin lajmi i mirë, lajmi shpres i natës për me u vendos në Kosovë. Ta? Edhe asnjëherë nuk ka pas lajmë më të mirë Shqipëria se lajmi i natës në Kosovë. Në Kosovë. Ta. Tashi, trezohet Thashi, trezohet Serbia, trezohen opozita ka ma e disë nërim përthuji se në heshtje, edhe i jam shumë i gëzum me lajmin që kena marrë. Ta. Ju përshtes, makrimoja. Faleminderit. Vazhdojmë të presim dhe problematikat të tjera, mendimet të tjera, opinione qytetare. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes. Alo. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flisni, zotëri, po ju dëgjojmë. Unë dehet të fillojni ca pyetje retorike, zotë Bashkim, po? Për punën e Europës, se tash për Europën kanë luftuar që 19-ën. Dhe ku ka qenë Europa që në kohën e Skënderbeut për shembull, për Shqipërinë flasim. Shqipëria Skënderbeu luftoi për Europën, vdiq Skënderbeu, Shqipëria nuk u fshi nga harta e Europës, nuk pyeti kush. U ngret flamurin vlor. Edhe u ngret flamurin vlor, iku Europa supak kund vetëm pas një viti kur doli e shkatroi Shqipërinë totalisht, pastaj e ndau Shqipërinë në vendin e Kosovës dhe fjalë që dihet që nda Shqipëria, pikrit në Europa. Së flasë për Amerikë, se Amerika në atë kohë ka fillu zhvillimit e veta. Edhe pas me vim më vonë, bje prins viti këtu, me bo për këtërë të rratë që asaj ja usë të rrënë e të. Po vazhdoj prapë pjesë tjetër, i ku Shqipëria erdi në 90-të në fjallë, do të shkojmë të Europa, do të shkojmë në Europë. Në Europë, i ku Europa nuk pyeti kush për Shqipërinë. Pse me ndoni që nuk e kemi pasur vëmendjen e Evropës? Ja, nuk është kërkuar fjalë, jo po bëj gjithë ajo, do të shkojmë në Europë, fjalë edhe studia e Europës Amerika. Sot për shemb, ja, flasë për bimë për shkurt kjo puna e Kuçovës. Kjo puna e Kuçovës, sikur ishte bën, mas 90-s, janë 95 ose një lloj kohe, sot nuk ishte as droga, as kujtja, sepse ajo do vendos komplet aparaturat speciale me kontrollu detin, najrin e çdo gjë. Edhe ishte nevoj me kontrollu gomone, gjana me mjetet primitive, ose e si të mjëllas droga, as kujtja. Dhe gjallë, këtu është gëbimi, se këta thonë popli, nuk kanë që janë nërë popli. Që e kanë dërë politika. Politika, po diti me ersu, politika, ta politikanë të sotë, në fjallë dhejnë sotë që kanë qenë, kjo që është sotë, është të menu për tarë, në më shumë. Po këta që kanë qenë dhe imësot, kanë menu vetë për vete. Kanë marrë i dorë leksat, banë, sa vila në përbrek dete, po danë lëjqët qasë në gjokurën, e dhe kashë. Ka shqiptar imësot me pak, ka të mësu gjithmonë me pak, në knaqët me pak, në gjatë buke djafë, të të matë dhe hetë. Po, kjo sot që është bo, Kuçova është fillimi i ri i Shqipërisë për mu, sepse kjo mbron gjithë shqiptarët, ku do të janë gjithë po rritë, është për herë parë po vend vendja kryesore po kthehet nga Shqipëria në fjalë, nga Europa ndaj nga edhe kthehet nga poeti Roma në fakt, sepse ai ka thënë Europë gjitha gjëra, ndaj për prostitucionin, ndaj për drogën, ndaj atje konsumon ato, nuk konsumon në Shqipëri. Kështu që ata ti bllokojnë, nëse ata i bllokojnë, nuk i lënë konsumu, shkap se provohet as drogë, as prostitucion, mos shkojnë këta. Tani ti vëm pikën bisedës. Edhe, si për mundim, mu më pëlqenë kjo puna e Kuçovës, bjali, shala, dhe puna e Kosovës, kjo puna e Kuçovës. Dhe me sa duket e shikoni... Kjo përrimi kufive, për mu më pëlqenë, sepse eliminojnë nga tresa, në qovë se arrihet. Qovë se arrihet, të rrinë ashtu si qene, e si sdojtë, po nuk gëzë kush, nuk ka luft. Qartë. Luftet nuk ka, Balkanin, fjallë shqiptartë, jenë siguru nga gjithë rëndë. Po, unë ju falenderoj që silni dhe ju mendimet tuaj, ashtu si që keni. Sigur t'i thosh që në mënyrë më të përmbledhur, do të në kishit lënda më shumë kohë dhe për të tjerë. Urdroni, mirë mëgjes. Mëgjes, Bashkimo. Urdroni. I pysi që ka të Kosovarën, ku të asin luftën, këtë du ma shumë rrugove në pëtaqin.
Pse e shtroni këtë? Ne i vetë ta që luftën në apër grive dhe kaçanikë, ku se në Prishtinë nuk u thuj gjumë. Edhe s'ka shanse me folë për Selijun. Selijun është shqiptar, nuk është, nuk ka sërbë. Që i t'i thonë, kështë t'i thonë t'i taqit. Pyti, pyti që këtë vartë. Mirupafshim bashk, vazhdojmë të presim telefonatët e tjera. Urdroni, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes, urdroni, lutem. Mirëmëngjes. Atëherë desha të shpjegoj një lidhje me taksat e reja që janë vendosur tani. Po? Ja vendosur tani taksat, taksa trualit, taksë të vëshëje dhe ujë. Po? Më që mi qartë, janë vendosur dhe taksat e banesës atje në Mozambik. Po, po, taksat e banesës. Të dhe thoni, po? Dhe është një gjë shumë e konsoliduar, sepse neve jemi, si për shumë banojmë me qëra, jemi... Në bëndoj me qëra dhe neve së mund t'i paguajmë të dyja dhe qëra dhe drita dhe gjitha. Po kam përshtypjen që taksën e pronës e paguajnë në ta të cilën kanë emrin të këprona. Po neve nuk kemi emrin të prona, neve jemi thjesht qëradhenës. Qëramarës, jo qëradhenës. Po qëramarës, pa. Atëre qëradhenës i paguajnë. Po. A e shko në faturën e qëradhenës i të besoj? Po. Apo jo? Juve ju ka ardhur në fatur? Po, po. Si po? Ju nuk keni pronë, si ju ka ardhur? Neve nuk keni pronë. Po si ju ka ardhur atëre? Êshtë e vërtet që ju ka ardhur në fatur, apo mendoni që do t'ju vinë në fatur? Neve në kanë ardhur duke qenë se nuk kam ma informacion të kush jemi neve dhe kush panon të kjo shpi. Po pra, po shtëpia ka një pronar. Po. Dhe taksën e pronës e paguan pronari. Në qëfë se ka ardhë të kju, është ka ardhë në mënyrë të gabuar, besoj. Po. Qartë dhe në shqetsimi që ka qytetari, ndoshtë është një diçka që administrata duhet të jetë me informuar se cili duhet të paguaj taksën e pronës. Urdroni, minë mëgjes. Zoti Bashkip. Urdroni, lutem. Mirë mëngjesi, flasë nga Durrësi. Po. Dhe kam një shqetsim që më duket si përbashkët, a mundë me shpre? Po pa tjetër, kjo emision për këtë gjë është. Atëherë, jam banorë në lagje një, a fër shkallëve të Sfinksit. Po? Dë të regoj 4 rase, apo esë rase, ku njerëzit tanë, vetëm gjenë nërën e justifikimit, dhe kur duk përënojnë nga Bibin për parregullësit që kryojnë gjithë Venezë bashkët. Për shfare këne fjallën? Po e nisë. Një shok jemi, duke sha e duke fol fjallë nga matë të ranat, nështë dhe drejtë ka, për papa sërtit e qytetit, vazhdojnë për këtur në plajën e vogël, duke hangër farë. Fol e fol, shaj e shaj, në fundit thëmë. Po ti që po pinduhan shoku tjetër që kisha atë dhe i ki helë gjithë singaret në tokë, dhe ti gjithë ka farë e i hollë në tokë, nuk e banë e pismi disin, njerë i thotë, cingaret nuk prishin punë. Tjetër i thotë, farat dhe të vinë të hajnë zëjsh. Zëjsh nuk hajnë farat, kurat e farve, po hajnë farat me material me. Tjetër, kjedhin plehrat dhe në pavën. Po. A të dëgjohem e jo? Po dëgjohem e, po tjetër. Falem nërit. Flisni. A, po, a jam mëna dhe... Jeni pra drejt për drejt me publikun jeni. A, falem nërit. Atëherë një tjetër, që më duket janë lokalet që kemi këtur për rrëfë dhe kemi mjaftë, një thes smalë mi një puset e lënë me materialet e papasra që ka pastru lokalet e veta. Kërkoj edhe i them gjithë lokaleve për rrëfë, ku shi ka hjelë këta, asë njeri nuk pranan. Me qenë së thesë ishe shumë i malë dhe i prishur, i kontrolova nga mërana ta, duke sistemu e regullu në thasje dhe gjej faturat. Këse jemi dhe i thëmë. Njëra i thëmë këtyre lokaleve. Nuk e shikonë që ne jemi
me qenë një salë operacionit, më thot njerë dhe së mund t'jelin plehra dhe në padhen. Po e sa mund, ashtu jeni ju mërën, po jashtë të kushe ka bërë këtë punë. Qartë. Me gjitha të spas gjithë shumë të dy lokalet, shumë të rëndësishme këtë afermeje, i kishin helë këto plehra jashtë, sepse pash emrat e faturave, edhe s'ka marjerëve. A dhe ato justifikohet, kanë ardhë ligjit, i kanë marrë nga plehrat e i kanë sjellë këtu, do bëtë rrëth një 200 meter i kanë prunë, si mësyre. Një tjetër, një zoj e majtur, me një qenat këtu afër po të lokalet tonë, e ju të njën të kryin pa pasërtit e veta, dhe të shtikte. I thëmë, ku vetë ti? Po ja, tha, ky nuk është qeni im, po pse e manë ti? Po e mojra me e shetit, po materialet që ta pastrosh, ku i ke? Edhe e dy të rova ta pastrojnë, po duke bo edhe shërë, kuptohet. Qartë. Pra doni të nënvizoni përgjegjësimin qytetare, doni të nënvizoni përgjegjësimin qytetare për të mbajtur të pastër ambientin tonë. Pra, edhe janë që të gjithë njerëzit tek ne janë ndërë në justifikimit, po ajo që më ka trudit më shumë ishte rasti tjetër. Po. Kur një banor i pallatit tim zbret me dy qese, si duket njëra ishte e përdorshme e tjetra pa përdorshme, e lënë atë mbështas në një qoshe. Unë e konstatova dhe ndoqa, i thamë, pse e lekte qesën me plehra këtu zëtëri? Sa kur të kthejmë që të marrë makinën nga parkingu, do të amatë. Po pse se mërë që është tani? Qartë. Atëherë, për gjitha këto, që thash, njerëzit që kanë dëgju, më kanë të falmeru, por asjeri nuk nërhyn për të bashku me mu me zërin tim këtë moment kur... Pra, jo vetëm përgjegjësimëria individuale e se cilit... Jo vetëm oportunist, po dhe i pa përgjegjësimi njërzëta. Qartë, unë ju falenderoj që silni këtu dy nënvizimet të rëndësishme. Jo vetëm përgjegjësimërin që kemi të gjithë për të mbajtur... Detyrimin që kemi të gjithë për të mbajtur pastër ambientin tonë të përbashkët, por në të njëjtën kohë duhet të ndërhyjmë, duhet të ngrejmë zërin, duhet të ndërhyjmë kur dikush i shkel rregullat e bashkëtesë. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, ju lutem, flisni. Në bashkimin dhe shtetit. Bashkë po flasim, zotëri, urdhroni. Zotë bashkim. Po. Unë jam nga Mirdita. Po, urdhroni. Dhe kemi shumë shesime tonat, si fshatarë, që sa e sa fshatarë, ta bose janë fshatarë, për nejmë fshatarë, kësa dhe Mirdit. Po, po. Ne, unë kam bënu 17 vjetë në tokë. Kam vujtë, si që kënë vujtë gjithë shqiptarë, gjithë vetë mundë, s'kam vujtë ma shumë se gjithë tjerë, po përnu minatër 17 vjetë. Si ka mundësi zi parlamentit, të 3 vjeta, 4 vjeta, zotë e mërvesh që shkurë, zotë, që do të abojmë statusën e minatërojë. Poli, shumë mjëra e minatërojë, që ka metë për 6 mujë. Jam të si në kërë, që dha jashtë që ka bim shumë të rëshënit, që ka ngejtë për 6 mujë pa dhe në pensione, vurën, shumë kam 3 vjetë që marrë pensionin, ata e ha vetë, kalamajt e mi, ha kashten, jo bukën. Mërë vesht? Qartë. Si do t'ja bëjë këj parlament, mërë këj Shqipnimër, ku do shkojë kjo Shqipnimër? Që s'bëjnë do t'një status të minatorit, do një tëni? Po, status të minatorit, mërë. Ne shumë mirë se minata shkona që në Kuqovë kështë. Shumë mirë, jemi shumë të knashën. Por pak sa të pak knashën, pse? Se nështë do prisha si me Rusin atjere kur na puti me marrë në 105, në shëtë që ajo. Të zotje di me këta shqiptar, me këte qeveri, jo me këta shqiptar, me këte qeveri, që është pit e qeveri s'par, të nveri që na prisha me Rusin, jo prisha për budget vetin, kojtë ju nëse si zhjën fort me njën politik, do na prisha dhe me natën, po është problemi, kjo statusi minatorit, që ne jemi ma të vujtur se të përsekutuarit, se dhe përsekutuarit minatorit me mu kanë përnu, ore. Që marrin paret, janë të drejt, janë përsekutuar nga partia punë. Kanë shumë të drejt në që ne marrin. Po ne të shkretet, ne të gjorit, se s'kemi qatë të përsekutuarit, s'ka qaj përsekutuarit. Ne të gjorit, si ka mundësi, që ma t'i marrin fare. 17 vjetë në në tërë. Qartë. Unë ma frem për brinsh. Dhe si ka mundësi që nuk hynë do të në agendë një qështë ka të rëndësishme? Jo, ma jo, të sem të jo, bashkim, unë të sem shumë të të gjojë publiku. Sigurisht.
Dhe unë ju falenderoj. Që ta ngjyej bashkimi. Po sigurisht, kjo dy. Po ta ngjyej publiku se përmes te e meje ngjon publiku këtë. Po, pra, po, është e rëndësishme këtë emisioni, sepse nuk bashkëbisedojmë individualisht vetëm unë edhe ju që merrni, por është në mes edhe publiku i cili ndjek bisedat tona dhe herëherë merr pjesë pastaj edhe me replika. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes, flisni ju lutem. Alo. Presim dikë tjetër atëre. Mirëmëngjes. Urdhroni ju lutem. Bashkimi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, jemi në minutën e fundit. Po, bashkimi. Po. Flisni ju zotri. Minuta e fundit është kjo. Në të gjithë botën demokratike. Po. Pra në të gjithë botën demokratike luftohet ignoranca nga shoqëria. Ndërsa këtu tek neve, ignoranca akoma mbas politikës. Nuk ka për të rregulluar kur ky vend në qoftë se nuk bëhet arratia e ignorancës nga shoqëria dhe edukimi liberal i shoqërisë. Kjo është një detyrë shumë e rëndësishme bashkim për qytetarinë dhe status i qytetarisë do të na shpëtojë. Prandaj të mos i pranojmë këta politikanë të përjetëshëm që kanë bërë gjakosjen e lirisë. Ky është mesazhi i euroatlantizmit që po vjen në Shqipëri. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që sjellni një mesazh tepër të rëndësishëm në përfundim të këtyre bisedave për ditën e sotme. Tani ftoj regjin të vazhdojmë me informacione të tjera.